është rruga e dhunës antikushtetuese, është rruga e ushtrimit paligjshëm të forcës, është mbi të gjitha rruga e ignorancës verbër që përpëlitet prej zemrimit për para të bukurës, që përpëlitet prej zilis për suksesin e tjetrit, që përpëlitet prej babzis që i bën të pa përmbajtëshëm Saliun, Ilirin dhe oborin e pushtetit në Kusari dhe në mba Trapazlëk. Rruga jon është rruga e mirë qeverisjes për komunitetin, e ushtrimit mandatit me forcën e pasionit ndryshimit, dhe mbi të gjitha është rruga e njerëzillëkut, e qytetarisë, e shqetësimit për të nxjerrë në dritë çdo ditë punë të mira për njerëzit, duke qeverisur bashkë me njerëzit. Rruga e tyre çon fashizëm, në dhunë dhe në frikë, në regres shoqëror dhe në rënim ekonomik. Rruga jonë çon në Europë, në liri dhe në punë, në modernizim shoqëror dhe zhvillim të qëndrueshëm ekonomik. Rruga e tyre nuk ka të ardhme për qytetarët, po vetëm korsi interesash për pushtetarët. Ne jemi e vetë një rrugë, dhe lejomni që këtu nga sheshi i flamurit ti tregoj Saliut se sado të vështirë ka, sado të pamundur ka, sado me dëshprim e sheh sloganin ton, ky nuk është një slogan, kjo është e vërteta. Në rrugën e tyre, vetëm pak ditë më parë, u kërcënua vetë drejtori i forcave speciale, të cilit ju kërkua të nxirrte forca speciale për të shtypur socialistët në Kamës e në Bathore. Saliu sorollatet nëpër Shqipëri e flet për qytetarin e për moralin, po ende nuk i ka thënë shqiptarve pse e mban në detyrë atë ministër të brendshëm që kërkoi qorazi në shkeljet kushtetuese të ligjit për dorimin e forcave speciale kundër opozitës. Kjo është rruga e tyre. Ne e dim mirë në çfarë zgjedhje është rrezikuara po hym. Por lejomni që këtu nga sheshi i flamurit ti them Saliut dhe Ilirit se duhet ta harrojnë që këto zgjedhje ti fitojnë kudo qoftë. Nëse duhet fitojnë, duhet djersisin fort dhe do të fitojnë vetëm me votë, në asnjë mënyrë dhe në asnjë rrugë tjetër. Ndërkohë që u them të përgatiten se me votë edhe në Kavaj dhe në Kamës munden. Saliu flet për ditë, për kanale, flet për ditë, për rrugë fshati, flet për ditë, për kilometra asfalti, punë komunale, të gjitha këto, ndërkohë që nuk i jep përgjigje pyetjes që brenë çdo ditë familje dhe zakonshme shqiptare. Pse kaq shumë shqiptar të rinj dhe të moshuar ndjehen sot më të pafuqishëm përballë shtrenjtimit të jetesës dhe kufizimit mundësive të tyre për të jetuar? Pse kaq shumë shqiptar kanë humbur dhe humbin për ditë punën? Pse kaq shumë e shumë shqiptar të tjerë e ndjehen për ditë të futet gjithmonë më thellë në qep taksa e pamëshirshme dhe e pabese inflacionit, dhe t'u marrë si era fuqinë e tyre blerëse, duke i bërë të kthehen gjithmonë më duarboshë nga pazari, edhe pse Saliu u thotë se u rriti rrogën e pensionin? Këto janë pyetjet të cilave do t'i përgjigjet kryeministri i një vendi, sepse kryeministri i një vendi që funksionon nuk është drejtor komunale dhe qeveria nuk është ndërmarrje komunale, siç e ka katandisur Saliu.
për të prejë shiritat elektoral, për gënyër popullin, me prëntime e mashtrime, e pastaj për të vazhduar të thith palcën e ekonomis, duke e drejtuar në oborin e familjes e të pushtetit vetë. Rruga jonë është rruga e përbashkët, e një aliancët madhe për të ardhmen me zgjidha tyre që duan të jetojnë në Shqipëri si në mes të Europës. Banor të një vëndi të mirëqen e të begat, qytetar të barabart të bashkimit Europian.